Au billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Efalemdir Allahu azza wa jall. Por çdo mirësi që na ka dhuruar e ato janë të shumta i dërgëm salavatë dhe selam me pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallem, me të zgjedhurit të Allahot të barëk vë e vëtë ala, knatësi së syve ton familjes e ti të pastër dhe të ndershme, shokve të ti besnik dhe gjithve atyre që ndjekin rrugën e tyre derin ditën e gjykimit, e lusim Allahon azzëve gjellë që dhe nevet në mundësoje që t'jemi pasuës të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Se si që edini, gjindemi në muajn me të zgjedhur të Allahot azzë vëgjel. Gjindemi në muajn me të cilin Allahon këtë muaj e ka vequë që me fillu e zbritje e Kur'anit në këtë mujë. Gjindemin e muin me të cilin Allahu Azza wa Gjell si mëshir edhe dhurat ndaj besimtarve ja u ka dërguë këtë muj dhe ja ka prangos shëjtanët që gjatë muajve tjerë e kanë fuqin matë madhe për me i nëzit muslimanët që mështjen afar Allahot azzëvë gjellë. Pra, shejtonët e mallkuar gjatë muajve të tjerë posedojnë fuqi më të madhe se sa në muajin e shenjtë të Ramazanit. Mir po Allahu që i cili i don robët e tij çdo herë ju jep provë veti mundësi na të ndryshme me qëllim që ata të shfrytëzojnë ato mundësi dhe të afrohen sa më shumë tek Allahu te bareke ve taala. Pra gjindemi në muajin më të bekuar, në muajin më të zgjedhur, Për këtë arsye, ne si musliman nuk na takon që edhe në këtë muaj të jemi me të njëjtën me të njëjtën ndjenjë, apo edhe në këtë muaj të jemi me të njëjtat vepra ashtu si që jemi në muaj të tjerë, por jo ata që janë të zgjuar, ata që e kuptojnë rëndësinë e këtij muaji, ata që e kuptojnë vlerën e këtij muaji kur vjen muaji i bekuar Ramazanit e shtojnë për kushtimin e tyre në ibadete të ndryshme ndaj madhrisë së Allahut Azza wa e shfrytëzojnë si mundsi me qëllim që ata të marrin fuqinë këtë muaj që të jenë përgatitur për shkak se armikun e kanë të fortë dhe duhet që mat armik më balafaque në një më dhëtë tjerë për këtë arsye, muslimanët e zgjuar e, e, këtë mundësi dhe pregaditën mirë, e, ushqehen mirë forcohen mirë me qëllim që të kanë energji edhe të kanë fuqi që të balavachohen më armiku në tyre të, për, të përbetuar shejtanin e malkuar gjatë muaj e vetjerë. Për këtë arsye, besimtarët kër i vjen këj muaj, aj e veqon nga muaj tjerë, dhe gjatë këti muaj, besimtarët duhet që ta abonje një farë programi në këto ditë bekuar të Ramazanit, në këtë muaj të bekuar, pra nuk në takon që të jemi së kur muaj tjerë, mirë po kër të vjen e muaj i shenjë Ramazanit, besimtarët duhet që gjatë këti muaj të abonje një që të timuaj spaku besimtari duhet që bare eh, spaku të bëjnë nga një hatme gjatë këti muaj Pra, spaku ta lexoje një herë librin e Allahut Kur'anit të Kërimit, prej fillimit deri në përfundimin e këtij muaji të bekuar. Gjithashtu, kur vjen në muaj Ramazanit, besimtarët apo prindrit duhet prindrit besimtar duhet që të nxisin fëmijët e tyre, duhet që të stimulojnë fëmijët e tyre që ata ta falin namazin, për shkak se muaji i Ramazanit është një një mundësi e mirë që fëmijët me filluha me fal namazin edhe pastaj nëse ata fillojnë këtë muaj me fal namazin e që e kanë malet se muaj i tjerë për shkak se shejtanët janë të prangosur atër pritet dhe shpresohet që ata fëmijë që e fillojnë namazin këtë muaj shpresohet që ata pastaj mos ta lënë namazin edhe muaj i tjerë për shkak se thuhet nëse e bësh një vepër 30 ditë nëse e bësh një vepër 30 ditë qoftë mirë apo të keqe atëherë është vështirë që ti atë vepër pastaj ta lësh, për këtë arsye duhet ta shfrytëzojmë Ramazanin së si mundësi që ti edukojnë fëmijët tonë që ata ta fillojnë faljen e namazit. Gjithashtu, duhet që ti stimulojmë fëmijët tonë, ata fëmijë që nuk dinë leximin e Kur'anit Kerimit, duhet që ta shfrytëzojmë Ramazanin si mundësi që ata të fillojnë mësim leximin e shkronjave të gjuhës arabe, pra të gjuhës me të cilin Allahu Azza wa Jell e ka zbrit librin e ti të bëkuar dhe të shfridzim se mundësi që fmi tonë pas Ramazanit dhe Ramazanit tjera tjën të pregaditur që ata të ledzin librin e Allahot Azza wa Jell. Gjithashtu, mendoj që besimtarët duhet që gjatë këti muajt Ramazanit të bëjnë e tradit një vej për të mirë, Në mundohet që vazhdimisht qdo dit t'a bojnë një vej për të mirë, e shpresem se ishala kjo vej për e mirë, si shtamë dhe maheret, do të jetë ajo. Dere sa të është gjall, gjithashtu preferohet gjatë të mui, gjdo njeri i cili mundon me e pasë dhe gjdo njeri ka e ka dhe një të apo dhe një veti që nuk është e mirë dhe nuk e donë Allahu asë zëvë gjellë, duhet që Ramazanin t'a shojmë si mundësi që gjatë të muaj ta hekim një e dim që e kemi pik dobet apo e ndihmë që nuk është veti e mirë, për këtë arsuje vlëzër dhe motrat të ndërshme, mundonë që gjatë të muaj të aboni nga një vepër të mirë, dhe që ajo vepra e mirë, pas të tjetët gjdoherë njëtën e jujë, deri sa të takoni Allah në zëvëgjel, dhe mundonë që gjdo Ramazan që vjanë, nëse e kini një veti dobet, dhe nëse e kini një cilësi jetë mirë, që ta largoni gjatë të muaj, për shkak se nëse nuk e largoj zhvetin e keqen këtë muaj, a uval, në cilin muaj ti do të, të mundësh me larguar vetin jo mirë apo veti në keqe që nuk e donë Allahu azze vë gjelë edhe që nuk e donë edhe njerëzit edhe që ndoshta edhe ti vetë nuk e donë atë cilësi edhe e dinë sa ju nuk është nga cilësi dhe veti të mira për këtë arsye e këshilë i vetën dhe juve që Ramazanin të shfridzem si mundësi që Allahu në ka dhuruë këtë mirësi e ne të edukojmë vetën tonë në frimën e kurani kerimit dhe në frimën e sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam wa akulu qavli hadha واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك